Kreministri e Serbisa Ana Bërna është gati të jabë dërheqen, kështu ka deklaruar veta jo për mes një postimi në Twitter, si përgjyqe e protestave të djetëra qytetarve që kërkojnë tje petë fund gjuhës të dhunës dhe urejtjes. Bërna ka shkruar se është gati të depozitoj dërheqen, për është presidenti Aleksandr Vucic a i që nuk e pranona të. Me gjitha të, kreministri e Serbë e tha se a i mund të ndryshoj mendje. Ju do një nuk ka problem, Ne jemi gjithmonë pro zgjedhjeve. Unë sigurisht i qëndroj besnike Aleksandr Vucic dhe Serbis, ka shkruar bërna bëq në tërtë tjera në postimin e saj, ndërsa presidenti Aleksandr Vucic duket largë zgjidhjes për mes dorheqeve. Në një takim që ka zhvilluar me kreministre në dhe bashkëpuntorët e saj, ka dekleruar se nuk e dorzon pushtetin pa pasur zgjedhje. Mediat serbe shkruajnë se kjo e jinte do tjetë e rëndësishme, Pas i Vucic pritet të shpalë një vendim që do të përcaktoj të ardhme në vendit dhe qytetarve të ti, duke përmendur edhe ndryshimin e qeveris. Në Beograd tashmo prej 5 javësh organizojnë të ubime masive në në moton Serbia kundër dhunës, si përgjigje ndaj dy krimeve masive në të cilat u vran të mbëdhjet persona. Djetra mira njerës marshojnë gjdo të premte ose të shtunë duke kërkuar dorheqen e Vucic.